si para 31 vitesh në Shqipëri. Absolutisht po. Edhe sot sakrifica e martirëve 2 prillit është kushtrim, është apel më aktual se kur. Dhe se jam i binur se tritë shqiptar, demokratët dhe demokratët e Shqipërisë dhe mbarë qyetarët do të ngrihen fuqishëm në lartësinë e idealeve të tyre për të rikthyer votën e lirë qyetarëve të këtij vendi. Është edhe një ditë bashkimi. Ju folët për një qeveri e cila është një bandë e cilësuat, por nga ana tjetër sot vatat edhe një mesazh ndoshta tek demokratët. Pas shumë muajsh përplasje për herë të parë u takuat me deputetët e Shkodrës. Është ky një mesazh bashkimi me mbi cilin po? Nuk jam takuar, nuk jam takuar sot për herë të parë publikisht. Mirë, dakord, kjo qendron. Publikisht është pa diskutim një bashkim i pa diskutueshëm me deputetët e Shkodrës, të cilët unë i nderoj dhe respektoj, dhe të gjithë deputetët e Partisë Demokratike. Është koha që të bashkojmë forcat energjitë tona për balgjë regjimi i cili edhe here them dhe ju e shifni se përbën një organizatë të vërtet kriminale në aktet e plaçkitjes së këtij vendi. Dhe është shumë e thjeshtë të thuash për tre të ri se kanë formuar organizat, janë organizat kriminale, pse bëjnë veprat pa të paduhura. Kurse kur janë me kolaro dhe me kostume, kjo kategorizim, pavarësisht se vjedhin në zinxhir, pavarësisht se ndajnë 100 miliona njëri me tjetrin, kjo nuk përbën organizat. Kjo nuk është organizat, është super organizat. Kur do të filloni, kur do të filloni konkretisht? Nëse jo vjen, kur do të filloni veprimet konkrete, zoti Berisha, me praktikë? Edi Rama e ka, e keni vure ju që është dezekuilibruar plotësisht, sepse e shef që nga do që lviz i del ai që është, dhe unë kam besim se me qyetarët e Shkodrës dhe të mbarë Shqipërisë ai i ka korat e numëruara. Kur do filloni veprimet konkrete, pasi keni fol prej vitesh, por jo, jam dakord me ju, jam dakord me ju, shpejt do të fillojmë. E keni drejt, pa diskutim. Tani më pyesni mua për propozimet e Edi Rams, unë nuk merrem me to. Është provokim që u bën ky si grup parlamentar i Partisë Demokratike. Jo, nuk mund të them, shiko. Nuk merremi me thashë themin, Ktu ne merremi me gjëra të vërteta, jo me thashë themin. Pak ditë na ndaj nga emrat e një emër që mund ta propozoni si. Jo, nuk kam, ne jemi opozitë dhe nuk kemi emër që të propozojmë për president. Jo, nuk kemi. Do të votoni çdo emër që sjell Edi Rama? Absolutisht jo. Absolutisht nuk votojmë në asnjë mënyrë kandidat te Edi Rams. Të votosh kandidat te Edi Rams, do të thotë ta replikosh, ta çosh në president kopjen e tij. Po kjo s'mund të ndodhi. Presidenti zoti Berisha. Urdhoni. Si duhet zgjidhet presidenti? Sepse normalisht majoranca duhet të thjellë një emër. Konsensusi me Edi Ramën është të puthësh me Judën. Edhe ai ju ka përjashtuar, po, nuk takoi një person non grata. Ai po ai vuan tani nga kompleksi i vdekjes në gjumë, edhe në gjumë ngrihet llaftar nga unë. Si do ta mundni? Po, po. Si do ta mundni? Siç e kam mund 2 herë të tjera. Siç e kam mund. Siç e kam mund 2 herë të tjera.